E ish gazetar i njohur në SBA plus pompon tregon me emra se kush e çoi drejt në Gratas Berishën. Gazim Gjyrezi ish gazetar në RTSH i cili që nga viti 1994 jeton në SBA ka folur për shpallje në Gratat të Berishës. Si pas Gjyrezit, shpallja në Gratë e Berishës erdi nga njerëzit dhe bashkëpunëtorët e ti. Shpallja në Gratë e Berishës nga SBA kot ka rënë si bombë në Shqipëri sepse Berisha në radhë të parë u sulmua nga të vetët, nga kolegët e vetë. I pari Tritan Shehu, i cili tha, unë jam doktor dhe për atër nuk ka kur që shërohet. Kështu ka qënë Arbemi Mami, kështu ka qënë dhe të tjerët nga partia e vetë. E dyta, kur Berisha akuzon të Ilirmetën që ka vjedhur Floririn dhe ka vrar njerës mbrapa dajtit dhe i tha i jep dorëheqjen. Ilirmeta i tha, nuk e jep dorëheqjen pasi e kam dhënë një herë për Shkëlsenin, djalin tuaj, dhe Berisha ishte në parlament kur Meta ja tha këtë gjë. E kanë shpallur të vetët në Ngrata me ato që kanë treguar për atë dhe jo soros që thot ai. Nuk ishte çudi që do të vinte kjo ditë me shpalljen në Gratat të Berishës. U shpreh Gazim Gjyrezi.